Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë tutorial ku do të flasim se çfarë është një bazë të dhënash. Një bazë të dhënash dhe nga vetë emri është një program i cili ekzekutohet në kompjuterin tonë dhe ruan të dhënat, na lejon që ne t'i aksesojmë ato, t'i manipulojmë këto të dhëna, t'i përpunojmë ato dhe të nxjerrim rezultate mbi të dhënat e ruajtura. Një bazë e dhënash mund të jetë një program shumë i thjeshtë, siç është Exceli, pra është le të themi baza e të dhënave më e thjeshtë, ku ne mund të ruajmë të dhëna në të dhe t'i përpunojmë, deri nga ato më të komplikuara që ruajnë miliarda të dhëna ose rekorde në to. Konkretisht, bazat e të dhënave ose ndryshe në gjuhën angleze databases i ndajmë në disa grupe të ndryshme, por më kryesorët janë bazat e të dhënave relacionale, pra të cilat ndërtohen duke u bazuar mbi tabela, pra të dhënat shpërndahen në tabela të ndryshme, të cilat ndërveprojnë njëra me tjetrën, lidhen njëra me tjetrën sipas rregullave të caktuara dhe ne më pas mund t'i manipulojmë këto të dhëna duke përdorur këto tabela. Kemi edhe format e tjera, për shembull jo relacionale, do të thotë që të dhënat nuk ruhen në tabela, ruhen në një format të caktuar në trajt dokumentesh, pra për çdo të dhënë le të imagjinojmë sikur kemi një dokument. Përveç këtyre kemi dhe tipet e tjera, për shembull janë disa të cilat quhen graph databases ose baza të dhënash të bazuara mbi grafe. Ne nuk do hymë në konceptet e tilla sepse nuk na nevojitet për momentin, por ju mund t'i studioni më vonë nëse dëshironi. Konkretisht do fokusohemi tek bazat e të dhënave relacionale, pra të cilat ndërtohen duke përdorur tabela, dhe ndër më kryesorët që ne mund të përmendim në këtë kategori janë bazat të dhënave siç është Oracle, MySQL, MySQL, Server, Postgres e tjerë. Ne do fokusohemi tek një konkretisht sepse praktikisht njohuritë që do përcjellim janë pothuajse të njëjta në secilin prej tyre që ne do përdorim. Pra, ju dhe nëse përdorni Oracle dhe ne në tutoriale do përdorim Postgres, njohuritë pothuajse do jenë të njëjta. Arsyeja pse unë zgjedhi Postgres është sepse fillimisht është falas, pra ne mund ta instalojmë në kompjuterin tonë dhe ta përdorim atë pa përdorur një licencë të caktuar. E dyta është një database shumë e shpejtë, na lejon që të ruajmë një numër jashtëzakonisht të madh të dhënash. Dhe kur instaloj në një server, siç e thash, nuk kërkon licencë, gjithashtu numri i opsioneve në bazën e të dhënave Postgres është jashtëzakonisht i madh. Për të shkarkuar këtë bazë të dhënash, mjafton të hapim një browser të çfarëdoshëm dhe të kërkojmë me emrin e saj. Postgres SQL dhe shkojmë tek postgres.org. Klikojmë butonin download, pra për shkarkimin e kësaj databaze. Dhe po ta shikoni kemi të gjitha platformat ku ne mund ta instalojmë këtë databazë. Pra siç e shikoni, numri i tyre është shumë i madh, me pak fjalë ne mund ta instalojmë këtë databazë në pothuajse çdo sistem operimit. Konkretisht ne zgjedhim Windows dhe këtu lart do shikoni këtë butonin download dhe installer, pra shkarkoni instaluesin e kësaj databaze dhe kemi një listë. Versioni më i fundit është 13.3, siç e shikoni, por në momentin kur mund ta shikoni ju këtë video, mund të ketë dhe versione më të reja. Për momentin unë zgjedhi këtë version dhe klikoj butonin download për Windows, siç është dhënë në këtë tabelë. Klikoj butonin download, presim sa kjo të shkarkohet dhe më pas do të vazhdojmë me instalimin e kësaj databaze. Në këtë moment, siç mund ta shikoni, dosja në fjalë është shkarkuar dhe ne mund të klikojmë mbi të. Le të presim një moment sa të hapet. Të bëjmë minimize të browser sepse nuk na duhet për momentin dhe të vazhdojmë me instalimin. Këtu mund të përcjellni vendodhjen se ku do instaloni. Unë për momentin do lë këtë direktori që është specifikuar dhe do vazhdoj me butonin next. Këtu mund të sjellni nëse dëshironi të instaloni vetëm databazën Postgres apo do instaloni dhe një program tjetër që ne na lejon të ndërveprojmë me këtë databazë. Dhe ky program quhet pgadmin. Unë për momentin dua ta heqi këtë sepse nuk dua të përdori këtë program, dua të përdori një tjetër dhe klikojmë butonin next. Klikojmë këtu përsëri zgjedhim se ku do ruhen të dhënat e databazës.
klikojmë butonin Next. Këtu vendosni një password të çfarë do shëm, mund po vendosni 1 2 3 4 për thjeshtësi. Klikojmë butonin Next. Këtu në dritare na jepet porta të cilën ne mund ta përdorim për të ndërvepruar me serverin e kësaj databaze. Për momentin linje siç është dhe klikoni butonin Next. Përsëri butonin Next. Next dhe të presim për instalimin. Tani klikojmë butonin Finish. Do na dalë kjo dritarja. Për momentin do të zgjedhim Postgres SQL 13. Klikojmë butonin Next. Dhe këtu mund të zgjidhim nëse dëshirojmë të instalojmë diçka ekstra. Ajo çfarë duhet të instaloj që do e përdori më vonë është tek database drivers, duhet të selektoj këta driver, pra duhet të instaloj, sepse ne do i përdorim në momentin kur programi jo në C# ose në një gjuhë tjetër do ndërveprojë me këtë database. Gjërat të tjera për momentin nuk na duhen. Dhe klikojmë butonin Next përsëri. Përsëri klikojmë butonin Next. Shkarkohen driverat në fjalë. Në fund klikojmë përsëri butonin Next dhe të presim. Përsëri vazhdojmë me instalimin e këtyre driverave që ne na lejojnë të ndërveprojmë me gjuhën e programimit C# në rastin tonë. Klikojmë Finish. Okej, duhet të instalojmë të gjithë driverat një nga një. Finish sërish. Bëjmë të njëjtën gjë për këtë driver. Klikojmë Finish. Kemi dhe një driver të fundit për ta instaluar. Dhe tashmë jemi në rregull, klikojmë Finish dhe instalimi ka ndodhur me sukses. Programi i radhës që ne do instalojmë quhet dbeaver dhe ky program na lejon të ndërveprojmë me databazën në fjalë. Përsëri kërkojmë me emrin e programit. Shkojmë tek linku i parë në fjalë. Klikojmë Download dhe do instalojmë versionin Community Edition, pra ky është versioni falas. Klikoni Windows 64 bit installer. Presim sa ky program të shkarkohet. Përsëri klikojmë mbi këtë file dhe fillojmë instalimin. Klikoni butonin Next, I agree. Klikoni përsëri Next. Klikoni Next. Deri në fund sa të instalohet programi në fjalë. Klikoni butonin Finish dhe nëse shkoni tashmë tek Starti, do shikoni që ky program del pikërisht në listë. E hapim këtë program. Klikoni Allow Access mbi këta. Klikoni No për këtë moment dhe tashmë ne këtu mund të zgjedhim se me çfarë bazë të dhënash duam të lidhemi. Në rastin aktual ne duam të lidhemi me Postgres, por ky si program suporton më shumë se sa Postgresin, pra suporton dhe databaza të tipeve të tjera. Klikojmë për momentin Postgres, klikojmë Next. Klikojmë Download për shkarkimin e driverave që i duhen këtij programit për të ndërvepruar me bazën e të dhënave Postgres. Klikojmë Download. Dhe tashmë këtu vendosim të dhënat për të lidhur me bazën e të dhënave që kemi instaluar. Këtu kemi përcaktuar passwordin që në rastin ton ishte 1234, pra nuk duhet ta harroni këtë password. Hosti duhet të jetë localhost sepse në momentin kur instalohet kjo database në kompjuterin ton gjithmonë ky host është localhost dhe kjo është porta e cila është specifikuar në momentin e instalimit, që në rastin ton kemi lënë 5432, username-i kur instalohet Postgresi gjithmonë quhet Postgres
dhe passwordin e kemi vendosur 1 2 3 4 fillimisht dhe tashmë mund të tentojmë të lidhemi me këtë bazë të dhënash duke klikuar butonin Test Connection. Ky buton na siguron që databaza është në ekzekutim dhe lidhja është e suksesshme. Klikojmë Finish. Madje para se sa të klikojmë Finish, shkojmë tek tabi i dytë dhe checkojmë Show All Databases, pra për të shpasur të gjitha databazat të cilat ndodhen në kompjuterin tonë. Për momentin ndodhet vetëm një, por në të ardhmen mund të ketë më shumë se sa një. Dhe klikojmë Finish. Hapim programin dhe në anën e majt do shikoni që kemi një entitet të quajtur Postgres. Nëse e hapni këtë, do shikoni që kemi një databazë e cila quhet Postgres dhe vjen e instaluar me programin ton dhe brenda saj kemi shumë gjëra të tjera të cilat ne i do i shikojmë në tutorialin e radhës. Por kjo tregon që ne kemi instaluar me sukses Postgresin në kompjuterin ton dhe më pas kemi instaluar një program i cili na lejon që të ndërveprojmë me Postgresin. Në tutorialin e radhës do shikojmë se si të instalojmë këto të dyja në Linux. Kjo është të gjitha çfarë kemi përgatitur për këtë tutorial. Bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.